Melcik bir tüyün ektiyse kam çevre bak. Bir tüyün ektiği haydi. Ver o kaldı. Bülbül, kuyum ve bülbül. Emir. Haydi. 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 Kur ma mirë si jam kon. Ka e kryt pak qatë be. Ska me mbon, jetë teme ma mirë si jam kon. Kur ma loj. Kur me kon ma mirë, qire ki. A dhe pak mi? Kur s'ka pas qonë ma që do një me jetë me kta. E me qi. Në të që putit e me. Putja me qi, ja në taro. Bravo, bravo. Kërën mërë. Nuk e di cëllë ka të nëtë. Aparatë të nëtë e kini morve? Po, kam drej shkejt, kati është. Thank you.
Ubo. O teli. Kuyeve birim. Abbas, çift kalma Abbas. Hop, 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 hop. Şakin'e mor çıkıp çam terbiye verdin. Hop, hop, hop. Para arız da arız. Direktör izle arız Şakin'e mor terbiye. Bana ne yok belli arayış kan. Hop. Vlor, çişeye ve vlor. Ayın mayın. Şöyle leyazca leyazca. Onu sıkan ben hiç tuttan konmayın çizdi bu. Ya malla, hiç çatik yemeni çifim. Haydi bre. Ya plum mi, batıt plum. Ey, bu ne bismillah parası mı yani? O kadar be, bu me. Ne fiyem adi. O ingrati, ben çime faslı daşırı me ve itiye kalan da şey ya. Selam. Taşı tüyün çizdi, şirin çıkıp geçti. Ha? E çıkıyor, daha fıran. Şuraya cepo, şir. E diyece, fırınla gönder değil. Eller gal. Hadi bülbül. Peki kuşkun araktuna inçizan, otizuzu, inçizu ustaz. Tu giyiştin afran ele var, ko. Kadrvede benim. Ne ata kadrvede benim. Diğer yan ne
O bilvila, shundi pak, o bilvila. Ai ni mal. Mal, mal. La partia arbur. Partia e mishit, a? Ja. O, Teli. Qëllo këta, qëllo. Ka për furat e një qëra të rishton. Qashtu, qashtu, ajde. Po vila lota, në keqerë të lu. O, pas, ku ja pas? O, që, bar, që, u knaqëm. Ku jeve bilbiljem? Që. A je majer? Majer, majer. A ka mu si fotografi me da i bo me rebelin? Po, fotografia mu. Po, shpyrti komunizm. Me dy topa, gjuaj me 500, me 150, me zovë. Me orë, me kajtë. Ta e lija një me rebelin. Ej, t'ju qizoj mirë se ndoshta nesër shehida kejt. Shala, a kemi atë në fakë. Kemi në fakë, po më doke. O, dhe qanë, kesh pak se pale ku qomi t'u kesh, mo. Që është ashtu? Po shëmë në bifoj, po shëmë. Ajde, së të të bëshëmë. Gjakov, ti, Gjakov. Kesh marrë! Qa është? Kuj ka plumat, kuj ka? Qe kuj ki plumat? Ka dale plumat t'i kopi. O, te lëri është pa plumat, qa është? Dhe plumat i komunizmet. Ajde, ajde, kitë e mishin, ajde. Stop! Për djallin tim, që ka të rekret borë. Lorë më s'kajve, kesh pa? Hajt, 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 kesh, kesh, kesh. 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 Allah i kurë në kesh në mërë. Bojnë, në këtë në kohë. Se dhja ullë. A, në me shumë. Ullë pak, ullë. Kam një sa që me kohë, pashatë, kam e ingrenë e mi.